Kryeministri Arbeni Mami ka hedhur poshtë pretendimet e publikuara në shtypin e shkruar se në cilësinë e ministrit të mbrojtjes në vitin 2012 ishte informuar nga Shiu se disa baza ushtarake përdoreshin për trafik droge. Sipas imamit, në asnjë moment nuk ka pasur asnjë informacion të tillë, ndërsa e cilësoi këtë një përpjekje të majorancës për të mos u përgjigjur akuzave publike. Ne nuk kemi pasur asnjë të dhënë dhe asnjë informacion. Po bëhen përpjekje sigurisht për të mos u përgjigjur. Kjo është e qartë, pyetjeve cilët janë shtruar qoftë kryeministrit, qoftë ministrit të mbrojtjes, qoftë ministrit të brendshëm, me qëllim për të humbur fokusin. Ne po i përgjigjemi drejt për drejt, megjithse nuk na kanë bërë pyetjen. Jo, nuk ka pasur informacion, nuk ka pasur dëna për përdorimin e infrastrukturës ushtarake nga trafikantët e drogës. Në mediat e shkruara është publikuar një raport që thekson se që në vitin 2012, Shiu ka informuar Ministrinë e Mbrojtjes se disa baza ushtarake përdoreshin për trafik droge. Implikimi i forcave ushtarake në trafik droge, akuzë kjo e ngritur nga opozita, është kthyer në debatin kryesor politik prej shumë ditësh.